Hetimet për dosjen Meta Kryemadhi çojnë në sekuestro dy vila në rezidencën Kodra e Diellit si të dyshuara si pasuri të krijuara me të ardhurat të palishme. Vila Dykaçe janë të regjistruara në emër të Monika Kryemadhi dhe të ëmës së saj Fatime Kryemadhi. Sipas sqarimeve të SPAK, bëhet fjalë për dy vila me dy pronar në hipotek, të cilat në fakt janë bashkuar nga brenda dhe kthyer në një vilë të vetme. Sekuestro të vinë në kuadrin e hetimeve për dosjen e bashkuar Çezdia, hetimin pasuror dhe lobimin e LSI-s në Shtetet e Bashkuara për të cilat në Burg mbahet edhe ish presidenti Ilir Meta.